pjesë të nënrënditur qëllimore. Fjalia nënrënditur qëllimore tregon qëllime për të cilin kryet veprimi shprehu në pjesën kryesore. Pjesa e varur qëllimore i referohet zakonisht gjithë pjesës drejtuese. Ajo lidhet me lidhzat e shprehjet lidhzore që me qëllim që në mënyrë që ose bashkohet pa lidhza. Plaku kishte mbjellur një rrap që truali të ishte përsëri nën hije. Pjesën nënrënditur, pjesa nënlizuar që lidhës nënrënditës së qëllimore. Pra plaku kishte mbjellur një rrap pjesë kryesore apo drejtuese që lidhet me lidhzën nënrënditës së qëllimore. Që dhe truali të ishte përsëri nën hije pjesë e nënrënditur qëllimore, pra që po e tregon qëllimin për të cilin kryet veprimi i shprehur në pjesën kryesore. Plaku kishte mbjellur një rrap. Lidhëza qëllimore që është e domosdoshme kur pjesa e varur është para kryesorës, ndërsa mund të mungoj kur vjen pasaj dhe të shqiptohet edhe pa pauzë. Për shembull, këtë rast është e domosdoshme. Që të përfundosh punë, duhet të qëndrosh një natë atje. Pra pjesa nënrënditur është nënlizuar dhe në krye është pjesa nënrënditëse qëllimore që. Unë do të nisëm në teren që ti shoh në vend ngjarjet. Këtë rast mund të mungoj. Unë do të nisëm në teren, ti shoh në vend ngjarjet. Shprehjet lidhëzore me qëllim që dhe në mënyrë që i përkasin kryesisht regjistrit librorë. I pari shpreh vetëm qëllim, kurse i dyti edhe nuanca mënyrore e rrjedhimore. Për shembull, shembulli i parë i cili shpreh vetëm qëllim. Derën e linte hapur me qëllim që të dëgjonte. Ndërsa i dyti që ka edhe nuanca mënyrore e rrjedhimore, të rinjt kaluan mes qytetit në mënyrë që të gjithë të shihnin veshjet e tyre. Në këtë rast ka edhe nuanca mënyrore edhe rrjedhimore. Duhej të largohej sa më parë, pikërisht që të mos bëhej shkak i grindjes. Këtë rast, pjesa e varur qëllimore me foljen kallëzues të bëhej e ka gjithmonë në mënyrën lidhore. Kur ka mohem, si në këtë rast, pas pjesës së stë, vihet pjesës a mohuese mos, pastaj folja bëhej. Pra duhet të largohej sa më parë pikërisht që të mos bëhej shkak i grindjes. Vendi i pjesës së nënrënditur qëllimore. Pjesa e nënrënditur qëllimore mund të vendoset pas pjesës kryesore, të gjithë nxituan që të blinin bileta. Nuk ndahet me presje, po kur lidhet me lidhzën që, ose kur ndërtohet me mënyrën lidhore pa lidhës. Në mes të pjesës kryesore, djemt, në mënyrë që të kishin kohë për ndeshjen e pas ditës, pra e kam nënvizu pjesën e nënrënditur, në çdo shembull këtu që po e lexoj, u nisën me njerë pas mësimet, pjesa tjetër e pjesës kryesore, pa këtë rast u vendosë në mes pjesës kryesore, pjesa e nënrënditur, dhe kur vendosët në mes të pjesës kryesore, ajo edhe vendosët në mes dy presjesh. Para pjesës kryesore, që të arri majën më lartë, duhet të ishte stërvitur shumë,
pjesa e nënrënditur qëllimore, që po qëndron para pjesës kryesore, këtë rast ndohet me presje. Ju faleminderit.